Drejtoria e Arsimit në Ferizaj së bashku me Ministrinë e Arsimit ka nisur projektin e quajtur COSED për rishikimin e teksteve shkollore. Lidhur me këtë, tashmë 22 mësimdhënës Ferizajas janë trajnuar dhe kanë dhënë kontributin e tyre lidhur me tekstet shkollore të klasëve të 5-ta, 8-ta dhe 10-ta. Ne mund të themi që është një trajnim i veçantë krahasu me gjitha trajnimet të cilat janë bërë deri më tani, sepse kryesisht kanë qenë në aspektin profesional, në ngritjen profesionale, në zhvillimin profesional të mësimonëve, të cilat janë mbajtur deri më tani, por duke u bazuar në një bashkëpunim të cilën e ka Bashkimi Evropian me Ministrinë e Arsimit dhe duke filluar nga një projekt i cili tani më po nifet si projekti COSED-it, në kuadër të këtij projekti, përpos trajnimit që është bërë apo vlerësimit të mësimonësit kolegut, është bërë edhe trajnimi apo ka filluar të bëhet trajnimi i rishikimit të teksteve mësimore, thash që është një trajnim i veçantë, një diçka që është duke u bërë për herë të parë. Duke u bazuar në këtë çështje, Instituti Pedagogjik i Kosovës në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit dhe me Bashkimin Evropian e kanë marrur si projekt për ta zbatuar këtë dhe për të bërë një trajnim me të gjithë mësimonësit e Republikës së Kosovës. Në fakt me një pjesë të mësimonësve të Republikës së Kosovës dhe një ndër ata të përzgjedhurit jemi edhe komuna e Ferizajit, trajnim të cilin e kemi filluar para 2 javësh, ku në pjesën e parë të këtij trajnimi kanë marrur pjesë mbi 20 mësimonës të komunës së Ferizajit, të cilët kanë qenë të kërkuar edhe nga instituti në bazë të fushave kurrikulare të cilat i kemi në kuadër të kurrikulës përgjithshme të arsimit në Republikën e Kosovës. Në të ardhmen do të mbahen trajnime të tjera me mësimdhënës të tjerë dhe për klasa të ndryshme, ka treguar drejtori Afrim Labjani. Gjithmonë ka nevojë për ngritje profesionale të mësimonësve, për zhvillim profesional, sepse jemi në një kohë duke jetuar në një kohë të ndryshimeve të mëdha, qoftë shoqërore, qoftë teknologjike, qoftë të tjera. Prandaj mësimonësit duhet të jenë hap me kohën. Megjithatë, ne po mundohemi që përmes fondeve që i kemi, përmes bashkëpunimeve që i kemi me organizata të ndryshme, të ofrojmë më të mirën të mëshme për mësimonësit tonë, që ata të jenë hap me kohën. Megjithatë, thash, ky është një trajnim më së i veçantë dhe po besoj se do të vazhdohet edhe me klasë të tjera, do të vazhdohet edhe me mësimonës të tjerë, mënyrë që të kemi një pas një kohë të analizave, pas një kohë, në fakt pas këti trajnimi, pas një ulëmtimi, pas një analizë cila do të bëhet nga Instituti Pedagogjik në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit dhe me mësimonësit të cilët janë në kuadër të projektit, do të dilet me një analizë, do të dilet me një program se çfarë duhet të ndryshohet dhe cilët janë ato pikat të cilat duhet të preken gjatë procesit të trajnimit të mësimonësve dhe të klasëve të tjera. Por po besoj se baza është te klasët e 5-ta, te klasët e 8-ta ashtu siç para po, por edhe te klasët e 10-ta. Dhe në kuadër të kësaj po fillojmë me këtë klasë, por besoj se nuk do të jetë e fundit, por do të vazhdohet në këtë pjesë, do të vazhdohet me këtë ritëm të trajnimit të mësimonësve dhe me nevojën e cila është shprehur dhe është jashtëzakonisht e nevojshme që mësimonësit tonë të trajnohen dhe të dihet fakt se cilat tekste mësimore duhet të rishikohen, cilat tekste mësimore, përmbajtje tekste mësimore duhet të ndryshohen dhe thash po e përsëris sa njëherë që janë të kapshme për nivelin e nxënësve tonë të cilët i kemi në sistemin arsimor. Të shtunën është takimi i fundit i mësimdhënësve për këtë cikël të projektit.